Ish krye negociatori e Kosovës në dialogun Kosovë-Serbie Edita Tahiri ka akuzuar hapur kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, për të cilin tha se është anti-amerikan. Këtë koment drejtuar kreu të qeverisë kosovare Tahiri e ka bërë duke komentuar krisin e raporteve mes Kosovës dhe SBA-s pas vendimit të fundit të Bankës Qendrore për pezullimin e dinarit serb në Kosovë. Ka thënë se kryeministri i Kosovës Albin Kurti është anti-amerikan. Kurti ka qenë anti-amerikan që kur është themeluar lëvizjavet vendosje. Aja ka dalë gjithashtu që dhe militantët e tij ti bëjnë si vetja, deklaroi Tahiri. Lidhur me deklaratat e tij se SBA-ja është aleate e Kosovës, ajo i quajti fjalët e Kurtit si populiste, duke theksuar gjithashtu se politikat e tij janë fëmijërore. Nëse dëshiron të mbrosh sovranitetin me institucionet e tua, kur rrezikohet vendi, siç ndodhi me sulmin në Banjsk, mos kërkon ndihmë nga SBA-ja. Politikat e Kurtit janë fëmijërore dhe ardhja e tij në krye të shtetit është fatkeqësi, përfundoi fjalën e saj ish krye negociatori i Kosovës në dialogun Kosovë-Serbi Edita Tahiri. Nëse ndalimi dinarit ka të bëjë vetëm me vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës, atëherë pse kryeministri Albin Kurti vazhdon të flasë për të? Kjo është pyetja që ngre profesori amerikan Eduard Joseph me vlerësimin se një vendim i tillë tregon qëndrimin e Kosovës ndaj qytetarëve të saj. Pse po e komentoni politikisht? Nëse po, atëherë ai mund të thotë: "Më falni, të gjitha pyetjet tuaja duhet i bëni Bankës Qendrore, sepse është vetëm një çështje politike së BÇK-s. Kjo është një çështje se si i trajton Kosova të gjithë qytetarët e saj dhe si merr vendime të rëndësishme dhe komplekse politike", tha Joseph. Ai u shpreh se nuk bëhet fjalë vetëm për ndonjë rregullore për përdorimin e euros, e cila ka një qëllim të mirë, të cilën e dinë edhe SBA-t dhe miqtë e tjerë të Kosovës, por përfshin edhe çështjet e taksave dhe transfertave tatimore, të cilat janë të rëndësishme si dhe çështje komplekse. Kurti mori sërish një vendim të pakoordinuar, pa bërë asnjë njoftim, nënvizoi Joseph, duke shtuar se Banka Qendrore ka mundur ta diskutojë lehtësisht me Bashkimin Evropian dhe SBA-n, pa marrë një vendim të menjëhershëm që dëmton në mënyrë direkte vetë Kosovën. Hapat e pakoordinuar vetëm sa dëmtojnë Kosovën, ato duke në opinion si pohimi sovranitetit të saj, por pa mbështetjen e SBA-s dhe Unionit Evropian, janë gabime të mëdha që përforcojnë presidentin e Serbisë, Aleksandar Vučić, potencoi profesori. A i beson se seansa javës së kaluar e Këshillit të Sigurimit të OKB-s nuk prodhoi asgjë duke e cilësuar si të panevojshme. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdixhiko e ka cilësuar si politikanë mediokër zëvendës kryeministrin e parë të Kosovës Besnik Bislimin dhe ministren e punëve të jashtme Donika Gërvallën, të cilën në jetën normale sipas deputetit nuk do të kishin as karrierë minimale të dalluar. Me ardhjen e Kurtit është edhe ardhja e individëve mediokër në politikë, deklaroi Abdixhiko. Në aspektin individual, Bislimi e Gërvalla, vlerëson Abdixhiko, janë persona konfliktuos, të cilët nuk janë në gjendje të bëjnë një relacion shoqëror social. Kur ke një popullist në krye të shtetit rreth institucioneve vendos njerëz mediokër, dhe këta njerëz pastaj bëjnë deklarata të çmendura, apo kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, duke komentuar deklaratën skandaloze të Bislimit, i cili u drejtua Bashkimit Evropian duke thënë që të mos e detyrojë Kosovën ta eskalojë situatën prapë, Abdixhiko ka konsideruar se një shasi e tillë është kushtonuese ndaj BE-s. Bislimi po e pranon që Kosova është faktor destabiliteti, shtoi Abdixhiku. Ne kemi thënë masat për deeskalim duhet të hishen, mos na detyroni të eskalojmë situatën, por t'ju treguar që do eskalojmë prapë, deklaroi njeriu i dytë i qeverisë së Kosovës. Duke vazhduar deklarimin e tij, Bislimi shpreh se situata në veri ka eskaluar, kjo tregon që masat që janë vendosur për këtë nuk e kanë më bazën e tyre. Rrjedhimisht është e palogjikshme të futen.